Prokuroria Speciale Katica Janeva sot për herë të parë pas akuzave për rastin reket është paraqitur para opinionit vendor. Ajo në preskonferencën e sotme ka theksuar se që nga zgjedhja e saj, jeta e saj ka qenë në shenjestër dhe emri i saj është lakuar gjithmonë në mosmarrëveshjet partijake. Por gjithsesi u kyçja për të mirën e vendit, mirë po thirrja për të shërbyer shtetit dhe të jesh në krye të një institucioni të tillë është nderi i veçantë. Jam bartë se funksionit publik dhe kuptoj shqetësimin e të gjithë juve. Asnjëherë nuk jam ndjerë për fshirë në rastin reket, u shpreh ajo. Me përgjithësi e them se nuk e kam keq përdorur pozitën time, të cilën edhe për momentin e ushtroj, ftoj institucione që të hetojnë rastin deri në fund. Asnjëherë se kam fshehur se njihemi me Boki 13 dhe se djali im ka qenë i punësuar në televizionin 1 TV. Theksoi Katica Janeva në preskonferencë. Janeva ka theksuar se pret një procedurë gjyqësore të pasër dhe gjitha të merë fund. E deponova dorëheqjen time, atëherë kur parat ishin të gatshme të vendosin mbi ligjin e PSP-s. Me deponimin e dorëheqjes time vërtetoj se nuk kam në asnjë mënyrë që të ndikoj në rastin reket. PSP-ja është më e madhe dhe më e vlefshme se funksioni im. Kjo prokurori do të mbetet simbol i luftimit të krimit organizuar dhe përfshirjen e elitës politike në krime të rënda dhe korrupsion. Jam e bindur se lëndët të cilat i ka trajtuar PSP-ja do të japin përgjigje se pse dikush nuk dëshiron të që të rizgjidhem unë, theksoi Janeva duke ju shmangur pyetjeve të gazetareve në fund të preskonferencës.